Nismat për dekomunistizimin e politikës kanë bërë bashkë në Komisionin e Ligjeve deputetët demokrat të renditur në krah të Enkelej Dalibeaj dhe ata të Partisë Socialiste. Majoranca duke prezantuar nismën theksoi se hapja e dosjeve do të jetë si për bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit të periudhës komuniste, ashtu edhe për denoncuesit, pra për ata që nuk kanë patur një dosje të plot. Ndryshimet e bëra në ligjin për informimin mbi dokumentat e sigurimit të shtetit, nuk do të mjaftoni në fakt që ne të realizonin këtë qëllim fundor. Dhe kjo është e qartë, sepse ligji për autoritetin e dosjeve është një ligj që ka karakter informues, që siguron aksesin në dokumentat e sigurimit të shtetit. Për Alibeajin pas 32 vitesh, një vendim i tillë është i domosdoshëm, por ai kërkoi transparencë dhe shqyrtimin e të dhënave rast pas rasti. Minimumi të njihet me materialet e dosjes që janë të arkivuara. Procesi i verifikimit të gjithë këtyre funksionarëve të lartë që dikur kanë qenë antarë sigurimit të shtetit dhe jo vetëm, duhet jetë publik. Nuk do tjetë një proces pas dyerve të mbyllura. Në fakt, këto nuk janë nismat e para të lustracionit. Deri në vitin 1998, kanë ekzistuar dy komisione, Mezini dhe Bezhani, që kanë filtruar kandidatët për deputet. Edhe mëtej, projekt ligjet nuk kanë mundur të marrin rrugën e zbatimit, por vetëm pak muaj pasi autoriteti i dosjeve, paraqiti një dokument ku aludohej se ish presidenti Ilir Meta, ka qenë bashkëpunëtori i sigurimit, socialistët kërkuan hapjen e dosjeve dhe ndalimin e kandidimit.